Në marrëdhënie me procesin zgjedhor, në marrëdhëniet me faktorët strategjik ndërkombëtar, sidomos me politikën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, askush në Shqipëri nuk i ka askujt borx lidhur me këtë çështje. Prandaj, shkurt e qartë, mendoj se këshilla që në përgjithësi jepen politik, se më mirë të të urejnë për atë që je, se sa të duan për atë që nuk je, qëndron për rastin në fjalë që po diskutojmë sot. E mora fjalën për të shprehur votën time pro shkarkimit, një votë e cila sigurisht më rëndon shumë, por është një votë e cila në thelb ka raportet me të vërtetën. Një vërtetë e cila në thelb ftoi çdo deputet të ballafaqohet me të. Ilir Meta ka qenë pjesë e jona. Dhe është votuar nga kjo masë votuesish. Historitë që nuk ka legitimitet ky parlament për të votuar, unë mendoj se kur është miratuar kushtetuta e vitit 99, të gjithë ligjvënësit e kanë pasur shumë të qartë momentin e shkarkimit presidentit. Është momenti i shkarkimit presidentit të Republikës, është një moment i cili duhet kalojë në 1000 filtra. Kjo që po të diskutojmë sot dhe do të marrim vendim me votë të fshehtë, do të gjykohet në gjykatën kushtetuese. Në thelb ne prodhojmë një akt i cili do të kalojë nëpër filtrat e juristëve më përvojë në gjykatën kushtetuese. Por mendoj që raporti jon me të vërtetën duhet të jetë i qartë. Dhe e qarta është e shkruar e zeza mbi të bardhë. Ndaj kam firmosur në kërkesën me 49 firma të deputetëve, ndaj do të votoj pro shkarkimit të presidentit të Republikës. Për tjerat na gjykoj koha dhe ajo që do të vi. Ju faleminderit.